Përshëndetje nga Royal Imaging Center. Sot do të flasim për kontrastin në rezonancë magnetike. Kontrasti është një lëng me përmbajtje gadoliniumi, i cili injektohet tek pacientët nëse është e nevojshme gjatë incizimit të tyre në rezonancë. Zakonisht, fillimisht, para se të aplikojmë kontrastin tek pacientët, marrim një histori të shkurt mbi pacientin, duke plotësuar një pyetësor, pacienti neve na tregon se a ka pasur ndonjëherë histori të marrjes së kontrastit, a ka pasur alergji gjatë marrjes së këtij kontrasti. Nëse po, na tregon simptomat të cilat ai ka pasur dhe nëse jo, ne vazhdojmë me procedurën standarde. Pacienti shtrihet në rezonancë dhe gjatë pozicionimit atij vendoset një kanil në venë, pasi që kontrasti injektohet përmes venës në mënyrë intravenoze. Fillimisht merren imazhet para kontrastit, të cilat janë shumë të rëndësishme për të bërë diferencimin e imazheve para kontrastit edhe pas kontrastit. Më pas kryerjes së pjesës para kontrastit,